Qeverisje ma pa lidhje mo, inshallah mos pa hup që kjo Volkswageni se mu ka bo tullosëm, edhe kirrin e kam Volkswagen. Këtë popullin e kanë shtinë social, me ka i obligu gjithë qysh me ja qitë votën atina, se ty pi t'i japun në 100 euro. Kjo është marina ma e madhe që ekziston. Po ne i marrë, po është problemi që sen s'më vynë atë me i marrë. Ata kush e ka baba tonë ta marrin, le ta çojnë nëpër shtëpia. Ku i ka fëmijën e vet ai? Ai që do me punu, i ka krejt. Ai që s'punon, në të rritë shtëpia. Apo ka punë edhe këto? Normal që ka. Kushtet mira, me qenë se krejt po na ikun gurbet. Ne të rritë shumica. Po të rrit, normal që pe dojnë me pas jetën e vet. Se cili, mas me komandu dikush tjetër. A vëdet se pa do me pas kuletën e vet edhe A mundet edhe këtu njeri me nxjerr një rrugë të gurbetit? Normal. Jo një rrugë gurbetit, po ma shumë se të gurbetit. Me desht i la. Me çka mirreni ju? Unë qëtë biznes e kam qëto. Diçka me grua punoj, s'kam diçka familjarisht. Sa e ke pa hajrin kësaj pune? Mirë jam. E në gurbet a e kune? Në gurbet 23 vjetë. 23 vite ke kalu në gurbet. Në cilin vend? Zvicër. Zvicër. Pse shkove, pse e lëshove? Zvicra ka një stres pa lidhje, ko? S'mund me nej njeri pash. Po, në Zvicër po thojnë ka pare, ka pare. Më mirë dhe, ai që menon ashtu dhe shkon edhe pravon. E ma mirë është që të se atje. Kush do me punu ila, jo kush. Sa e pate të vështirë ti ku shkove në fillim? Me çka merrshe? Në fillim e kom pas, jo vështirë pak. Shumë se kom pas, po, se kom pas në gjafë shumë edhe sana. Amo, kush do me punu, qëtu, në Kosovë, qëtash, për qëtash, ka sot dush. Ka punë sot dush. E po tash, qëtu është, që ky është problemi pak të, që po thotë, të na se ish, a më den, jo pog, ja merë ma qitë kërë, ja, si she kajshme që kjo. Ve që kjo pa mëngoj ke pa pa lidhje. A je pishman që ke kalu 23 vjetë në gurbet? Jo, ja, s'jam pishman. Ja, ja, jo. Unë, bile, ndërshme ditë, me që qeverisje që tash, që sho është të shku, adin, unë e mëne pet prap me shku atje. Me lëshu Kosovën shku Zvicra, pse? Po. Me që qeverisje? Me që qeverisje? Me qeverisje ma pa lidhje, mo bërllëg. Nuk është krejt, pra me në, i kanë shti, krejt popullin e kanë shti në social. Me ka i obligu gjithë qysh me ja qitë votën atina, se ty pi t'i japun në 100 euro. 50 euro, 100 euro, 100. Kjo është marina ma e madhe që ekziston. Se me që të 100 euro që pi t'i japun në ty muj për muj, ti parrin në social, edhe s'quhesh me punu. Edhe tani që kjo problemi që s'po punë kërkush. A ki punëtor sot? Në Kosovë. Po, në kuën që s'ka. S'ka dhe, se normal se për mi jep 100 euro ati mue. Edhe që? Që shka është? Kjo është marina ma madhe që ekziston. Nuk është ndimes si pas te. Jo, s'është ndimes kjo. Ja. Ti mu vish, unë po më varfnën. Po më qënë të poshtë ti mue. Për shembull, sa 100 euro që shkon në krejt Kosovën, sa 100 euro që shkon? Po mirë, hajde që. Shumë, dal, një shifër. Po një 200 milion që për shembull. E 200 milion me pas boni diçka. A kish bon diçka tjetër? E ti a i merr që ato, që ja u qesin fëmijëve, që ato shtesa e këta të sektorit privat që po thujnë, a i merr? Po ne i marrë, po është problemi që sen s'më vynë ato me i marrë. Si merr hiq? Po e ku mi la ato? Ku na me ja dhonë tash? Me ja kthy atina? Ato prapë se prapë mijet beja? Nuk janë, ti paguj, paguj, edhe nuk është diçka që. E çka pret tash që ka mu bu? Inshallah mos pa hup që kjo Volkswageni se mu ka bo tullosëm, edhe kirrin e kam Volkswagen, inshallah hup komplet. E kush si pas teje? Po sipas meje, mm, ne s'kam diçka interesant. S'ka me tregu. Normal, jo, normal, normal, mendoj PDK, LDK me konë sikur që shen konë bashkë, që kanë bon qeverisje të mirë, mendoj është. Do të thonë kjo është shpresa jote që... Qështu mendoj, s'e di. Tash, hiq Volkswageni s'kam qef me fitu hiq. Jo, unë babën e kam veç një në shpi. Ata kush e ka baba tonë ta marrin, le ta çujnë nëpër shpia. Çfarë, çfarë baba ai? Babë ma pa lidhje mo, ai me kon i madh vetë. Ku i ka fëmijën e vet ai? Ku i ka? Në Norvegji. A ku i ka në Suedi, a ku i ka? Edhe as vetë s'e din a janë tina, as janë as janë shumë e di, unë. Kështu që ai babë i kërkujna sa. Faleminderit shumë për kohën e Faleminderit shumë. E a mendon me rrit numrin? Po qysh jo valla. Te 100 po valla. E sa është vështirë mu kujdes për dele? Jo valla delet ma kallaj janë. Vallaj një dele me kenë 450. Kështu i kena blejen ka 220. Jo valla s'kena apliku në lastik që ato i kena msheljen, gjithë dimnin. Po. Sa i ki gjithsej? 58. 58 dele. I paske qetha? Po, po i kena qetha. A ke po këtë i qethë duke ma të zajfta? Po, i kena qethë, valla, që një dy javë. E a mendon me rrit numrin? Po, qysh jo, valla, menojna. Sa dhe me që numrin? Po, ty be, te sa të ke mundësi. Te 100 po, valla. E sa është vështirë mu kujdes për dele? Jo vëlloj delet ma kallaj janë. Ma letë me dele? Ma letë me dele. Me dele ma kallaj se rrinë ma mirë. Edhe... Me sa ke nisë prej dele? Po, 35 i kena ble. Tani e çka janë shtuën. A po merrni subvencione? Jo, valla, hala i kena shti që tash letrat s'i kena marrë hala. Jo, s'i kanë qitën. S'i kanë qitë hala. E kështu aplikim, për shtalla keni? Jo, s'kena, valla. A keni apliku për shtalla? Jo, valla, s'kena apliku në lastik që atë i kena mshelin, gjithë dimnin. Po ty bezdi, dikush po thojnë s'pi jav japin. Qështu? Sa po shkon një dele, një këngj? Vallaj një dele me këngj 450. Po, i kishin shtrajtu pak rritë të çmimit. 450, kështu i kena blejen ka 220, më duket. A ja shoh i kësaj pune? Po, ja Sa del fitimi, me ashti lapsin? Po, një herë, për herë pari kena ble sivjet, para vitit ri. Para vitit ri kena marrë, tash të ta kshyrëm. Sivjet s'kena shumë e shitë se janë kingjat e vagël. Tash për bajram a ka? Po, për bajram një dy kena shit, një dashën një dele. Tjerat hala. A ka një emër, a cila është më e veçanta? Valla emnin s'i kena lonë hiq. Kejt një emër që është. Shumë mirë. Shumë hallall të koftë që ke grue fort edhe pikëshërshë. Jo, la se ti lëshojnë sabat dhe pak para juve veç se i pruna. Prej mëngjesit? Po, prej orës 8, mëngjes, dhe orën një e gjysë. Me kujdesesh? Me qato ma shumë, burri veç kur t'jenë shtunave dilave. I runë. A lodhesh najherë? Po ty bej, ju, edhe ju, valla, ja. Mirë, te që të mirë, elhamdulillah, mirë. Hallall të koftë, faleminderit shumë, për shëndes, kënaqësi që të pata e erdha të. Faleminderit shumë.